Mirëmëngjesi të gjithëve, mirë se erdhët në vlogmas numër 8, më duket. Ne jemi përgati, do ikim në supermarket, kështu që po ju marr me vete. Nuk qoftojnë në fame. Ju tregova që po bënte burri dhe këtë me frutat të thata dhe me mjalt, e ka parë në internet edhe me ginger më duket. Kështu që ja si doli, se ju tregova pak si po e bënte. Thjesht ka fruluar ato frutat e thata edhe ka hedhur ato me mjalt, i trazoi edhe po, tani do t'i duket duhet të hash një lugë në ditë, nuk e di. Mua nuk më pëlqejnë shumë këto gjëra, ndërsa burri dhe Ajla i pëlqejnë. I hanë të dy këto gjëra. Kështu. Këto. Tani unë do filloj të bëj gjellën që mos të vej vonë. Edhe gjella po bëhet do edhe pak. Na erdhën njerëz edhe kumbaraja Ajlës, edhe solli dhuratat e vitit të ri. Pak shpejt. I kishte bërë gati edhe i solli. U solli fëmijëve nga një dhuratë dhe me këto po merremi tani. Jashonas e pruri këtë dhuratën sepse kemi futur letrat që s'duhen. U bë një rrëmuje, kështu që unë futa ato letrat që nuk i duan. I solli këtë dhuratën këtu. Edhe Ajlës i solli këto që duhet të bësh që buskush. Ka kështu krem, ka aroma që duhet t'i përzihesh, ka ngjyra që duhet t'i bësh buskuq. Me ato jemi marrë deri tani. Kështu që po. Tjetër që i kishte bler Ajlës edhe një kostum, këtë bluzën e bardhë me këtë fund pantalonin. Ja. Shumë të bukura për tani. Të shohim se mos jemi pak të mëdha. Mos jemi pak të mëdha këtë vit, po të shkoj. Ndërkohë unë jam bërë pis sepse po handa i banane jasona e donte me mua. Kam bërë kafe këtu, është kafeja e dytë për sot, edhe jam ullur këtu, por i me jasonan, Ajla i ku me babin e saj të shoku i tij, ka fëmijë të vegjël ai edhe ven atje. Ndërsa për këtë rrëmujën këtu nuk e prek sa të flë fëmijët sepse përsëri të ma bëjnë të njëjtën gjë. 2-3 herë i kam rregulluar, sot i kam mbledhur gjërat, përsëri i kanë hedhur kështu. Nejse. Ju hapa? Kujdes se mos biesh. Ju hapa sepse doja që t'ju tregoja diçka, një informacion që ka marrë këto kohë në Instagram. Aty kam follow një vajzë që bën kështu ka ide që tregon për ushqim për fëmijët, receta, edhe po tregonte në një story që ishte kundra pipzave që janë prej Qelçi dhe thoshte që nuk duhet t'i japim fëmijëve. Edhe unë u bëra më shumë kurioze që pse nuk po e kuptoja sepse ishte kundra, sepse hajse janë më të pastra, nuk kanë kimikate të tjera. Unë ato përdor, sidomos për Ajlën që i jap smoothie. Dhe pyes ChatGPT-n, unë rrallë herë e përdor, por e pyeta për më shpejt sepse nuk isha kohë që të futesha në Google të kërkoja kështu informacione. Edhe po tregonte rreziqet e këtyre pipsave që si kisha menduar ndonjëherë. Thoshte që mund të thyhen dhe nuk e kupton brenda te lëngu dhe fëmia ose dhe i rrituri mund ta kalojnë edhe ajo mund të shpoj të stomaku, mund të çaj, nuk e di, duhet të jetë probleme. Thoshte që për shembull për fëmijën kjo diet mua dhe më ka ndodhur që e thyen edhe ato janë të të dukshme copzat edhe mezi kuptohen. Kjo është e vërtet, por mua më ka ndodhur dhe me Ajlën, e largoj Ajlën komplet dhe fshi komplet shtëpi, pastaj vjen. Ditë më vonë më del vetë një reels kështu i rekomanduar
që tregonte se sa ishin të rrezikshme këto dhe sinqerisht jam trembur kur kam para të videon, tregonin kështu edhe brenda trupit që ishte thyer duke tundur, duke trazuar te gota, e kishte pirë lëngun bashkë me qelçin e vogël edhe i kishte çartë stomaku dhe duke bështyme kishte dalë me gjak. Aty kishte vajtur në spital, e tregonin kështu si shembull, e kuptonin dhe tregonin dhe trupin e vajzës që kishte ndodhur. Dhe sa kishin vajtur që t'i bënin operim tek stomaku, ajo kishte ikur dhe kishte vajtur te zorët dhe çardhët e zorët. Kështu që shumë problem i madh edhe shumë serioz. Kështu që unë kam filluar pak e nga pak po i hedh poshtë. Nuk kam shumë, sepse më janë thyer shumica dhe i kam bler të reja. Nuk kam shumë kohë, por dhe ato do t'jedh poshtë dhe më mira Ajlës kur pi smoothie t'i përdor nga këto një përdorimshet edhe të paktën do t'i hedhim. E di që dhe ato nuk janë të mira, por derisa të gjej një zgjidhje apo të gjej shumë të mira. ChatGPT-ja më thoshte që inoxit ishin shumë të mira, po unë kam merakun nga brenda që nuk duken mirë, sepse është inox dhe nuk kuptohen janë të pastra apo jo nga brenda. Kështu që nuk e di si do ja bëj, ato po mendoj këto ti që si t'i zvendsoj 2-3 paktën sa për Ajlën, jo më shumë, se nuk kam nevojë për shumë, ne nuk është se i përdorim publicitet sepse u rrëzua jasona dhe qartë. Edhe këtë doja t'ju thoshje që keni kujdes të paktën kur ju jepni fëmijëve se nuk që kanë kaq të sigurta sa që unë të paktën i dija dhe po. Tani do pi kafen edhe do luaj pak me Jasona, t'i kaloj pak kohë me të, me qenë se jemi vetëm edhe ne do të shihemi pastaj ose në darkë për atë kalendarin. Sa është zgjuar Jasona nga gjumi? Nuk e di pse po donte të flinte tani pas dite, edhe pse ka vajtur ora diku tek 5:30. U zgjua tani, nuk e di se kur do fler. Uroj që të fler diku nga ora 8. Nuk e di. Uroj ta zgjumi se fletin do një orë mirë. Unë bëra punët tu, kam pastruar kuzhinën, ka që arrita sepse qau pastaj sa lavajnët, kisha shumë men, nuk e di pse kur gatuajmë bëjmë shumë men. Edhe po, ky vlog unë ju thash që do të dali shkurtër sepse nuk kemi bërë asgjë interesante si disa vlogje, por që të bëjmë, këto janë ditët tona. Tani do hapim vlogmas pa ardhur Ajla. Që të shikoj gjitha të kutina madhe dhe doj të hap të gjithën. Data 8, të shohim se çfarë është. History nuk ka, edhe po të kishte ndonjë përsëritje do ishte. Përsëri një kështu. Është një shampo, thot. Besoj se është shampo për flokun. Po. Është me aloe vera, të shohim se si do jetë. Do ta provoj, më duket dhe kjo interesante, të shikojmë se sa ja vlen. Edhe po. Unë tani do preze Ajlën, jo do t'ju jap për të ngrënë diçka fëmijëve, edhe besoj se do merrem me fëmijët me rutinën e tyre dhe pastaj dua që të bëj dhe dush për vetën time se më është bërë dhe floku për të larë shumë keq, edhe unë po e duroj dot më. Edhe po mendoj t'ju mbyll këtu. Uroj që t'ju kenë pëlqyer këto vlogmas, edhe pse nuk është se po bëjmë ndonjë gjë interesante. Faleminderit të gjithë që kanë bërë subscribe, që bëni koment, që bëni like, shumë faleminderit. Edhe ne do të shihemi nesër, natën e mirë.